Shkoj me Alfio Rotani, merë me Guzhin, jam shef Guzhin, dhe jam si përmarrës me restorante në Shqipëri. Vete do përshkruja si njëri shumë ndjeshëm, kaq. Sa të drejtën ke vetja nuk asë më pëlqen në një gjë, po që mendoj që ndo njerë jam edhe inteligent më shumë se duhet. Nuk më pëlqen fakti që nuk dorëzohem kur, jam kokë fort edhe mundohem gjithmonë me dalë nga çfarë do lloj situatë, dalë fitimtar, edhe nuk më pëlqen fare këtë gjë. Ka vendosur të hynë në shtëpinë Big Brother nga që 2 vite, themi edhe 3 vite të fundit nuk ka qenë fare të lehtë për mua. Probleme me biznesin, probleme me shoqërinë, probleme familjare, probleme nga gjitha anët. Kam përjetuar një divorc, nuk ka qenë fare thjesht. Gjëja që ka bërë realisht të vuajë më shumë nga gjitha ka qenë ndarja, edhe fakti që nuk jetoj më me djalin, nuk pra nuk zgjohem në mëngjes dhe kam aty edhe nuk kthehem në darkë dhe kam aty në shtëpi, do të thënë. Sado që takoj çdo ditë. Dalim që vetë Noa, besoj din gjithë, edhe kemi një marrëdhënie shumë të ngushtë, shumë të afër me njëri tjetrin, në gjeste, në zërin që ka, në gjitha gjërat që bën, jemi kopje absolute. Plus ai do thotë gjithmonë që duhet të bëjmë si babi, si babi, ishim si babi. Unpack the baggage. Kam nejt larg, kam qëndru larg, por që sa herë kam pas mundësi dhe dëshirë, kam pas të mundur që të takoj. Nuk e di si mund të reagoj kësaj radhe, por nga që jam edhe shumë i ndjeshëm, nuk do doja që me rrjedhin lot, s'do të ditë për djalin. Të them të drejtën, kam një 2 vite që zemra ime sigur ka vdekur për sa i përket ndjenjave. Kështu ishte një gjë shumë e bukur, nëse në një moment mund të ndjesha diçka për dikë, po që shumë e vështirë është. Jela në jo pa kuando. Unë kam shumë bezdi të gatuaj në kusht të shtëpie, e kam të mërësish bezdi. Por ka i gjë, në momentet që kam bërë pushime, dhe me thënë me shumë familjarë dhe shumë minë që edhe 20-30 veta, gatuaj me shumë knesi. Më sigur jetë du gatuaj për njëzit që du jem më shumë afer, themi. Nuk e dhja du gatuaj për ato njëzit në cilin nuk të shkoj dhe kortë. Nëse du kërkoj diçka, thjesht me ndryshoj jeta, për mirë apo për keq nuk ka rëndësi. Jelani jo pa kuando.